me rezerv. Misionin mbështetës për profesionistët shëndetësor, Ministria e Shëndetësisë po e aplikon në formë digitale. Përmes videove promovuese e në përpjekje të stimulimit që mjekët të qëndrojnë në Kosovë për të kontribuar, ky dikaster u është përgjigjur statistikave që shënuan rritje të largimit të tyre. Kjo iniciativë po shihet edhe si mundësi për përmirësimin e imazhit të mjekut. Rritja e pagave të mjekve është një hap që ka ndërmarë ministria, promovimi i punës tyre, pa tjetër, sepse gjatë ka qenë një farë forme imazhi i mjekut, një farë mënyre i ersum, ta them, dhe kemi nevoj të shesim drit, gjitha arritjet e mjekve të mirë, duke mos haru që në anën tjetër edhe ata mjek që nëse shkelin betimin e Hipokratit, pa tjetër që edhe ata do të denoncojnë. Deputetet opozitar thonë se mbështetja është mirë se ardhur, por vetëm pasi ministria t'i përmbush obligimet karshi profesionisteve shëndetësor. Ministria Shëndetësisë ka obligim që t'ja plotësoj kushtet që ta qëndrojnë Kosovë dhe në aspektin ligjor t'i mbështes ata në përmirësimin e kushteve dhe për të arritur pagat dhe jo për të bërë propagandë në emër të punës e mjekve. Ministria Shëndetësisë e ka obligim bashkë me qeverinë që të mbështes profesionistët shëndetësor në të gjitha nivellet që ata të qëndrojnë në Kosovë, ndërsa mjekët të promovë punë e tyre. O këto dy vite ka ndodhë një ikje masive e mjekëve dhe infermjerve nga institucionet publike shëndetësore, por edhe mjekëve të rinë, edhe mjekëve në specializim. Duhet vepra konkrete, fushatat janë të mirë së ardhura, por në kontestin dhe në kohën çfarë jepin, dëshmojnë pa aftësinë e kësaj qeverie që të sigurojnë kushte për mjekët e rinë, mjekët në specializim, mjekët specialist, që ata të qëndrojnë dhe të kryjnë detyrat e tyre në institucionet publike. Nuk duhet që të ketë vetëm seleksionime brenda për brenda shoqatës mjekëve, pra do të thotë që të gjithë të kenë vendin e vetë në promovim, por realisht një punë për të promovuar është një gjë e mirë. Nga oda e mjekëve vazhdimisht është ngritur shqetësimi, siç është thënë, për shifrat rekorde të largimit të mjekëve nga sektori publik, ku vetëm në 3 mujorin e parë të këtij viti janë regjistruar mbi 50 raste.